Duke kursy një jastek, e Po, edhe jam i martu, ma gjatë. A po, a, pa. Martu, Që kushdrimi. se pas në dani, unë e prufa im pa martu. Më Jo, jo, se flutrën e kemi. Jo, no, no, no. Tash me Tani me posën e. Spanjën u bërë, a? Jo. Apo akoma me Jo, këto Angli? janë këto Jo, janë prufa këto janë s'ful ekipe. për të gjunë se dha deputet halo dhe. Do më Jo, thonë, më se the ku ti moral me në çdo ful ti kampionat, për. në çdo kampionat kemi Këso vojzash, a? Jo vajza, po Ah, okay. kemi tifoze, Që është zhvilluar me tifoze prova? të cilët janë atraktive për media dhe Vëlla, të shakon stadion s'kisha këqyrë në gulla, me që to. Po e harron ndeshjen. Së më kështë po ti me kry ka fusha kur. Ja. Mirë shumë. Jo, kjo, Kjo provë po ta ndroj kafen, Jo, po që i kanë unë kish mendoj pe që- unë mendoj xhamie. që me që jemi thirrun unë edhe Ismeti me fol për Për tifoza. Për gjithë shka ka të bëj pjesë të emisionit. Po. Vallaj prof, vallaj prof, fal shlirë se çka ko ka. Ja, Mirë, mirë ko ka. Tash ti Profa ko me shku në shpe, nuk mundet bash Rajner, lirë po me pëlqen fol. guximi, do me thonë, more guxim, bo. po e thua, do me thonë haptazi, që po shihet e bukur, asete paska, është tifoze, sikur edhe shumë tifoze tjera të ekipeve ndryshme, që gjithmonë ju kemi referuar atyne që i kanë ndihmu kombëtarët e tyne me arrit deri te një cak, Mbili, sepse po kanë më qenë duket- realisht bukra. Po, po më realisht duket kanë si qenë me ja bukra. morë raketat Trumpit, raketat amerikane, po shkon gjyto, me pazu Iranin me qëto. Ku zoti ama. E bukur valla. Veç mendoj që ka shqiptare ma të bukura. Po, ta ma shqiptare janë më të bukura, ha? Absolut, po. Në rrocë ma e bukur në botë s'ka. E shikon në Gjermani e në Zvicër, kudo që jam si shej femën të bukur, liri shqip foli, edhe moshkujt, a kupton, jemi rrocë shumë e bukur. Ose si e sheh një shqiptar të hungër picë që shto një njeri në restoran shko foli shqip se meno që po alang me speca. Okej. Prof, po kthehemi pak të flasim edhe për Uruguayin me Arabin Saudite në ndeshje që u zhvillua nga mesnata. Unë e kom pa këtë ndeshje edhe Ku mos me po dy herë e kanë shfaqet. Edhe mos me thonë që me po ti e ke pa. Eksperta të kësaj ndeshje si je. Shumë. Unë Bravo. unë s'pe analizoj këtë lojë Do të thonë, kushtrimi. analizë ka filluar dy herë. Genta edhe Milaimi, Genta, Milaimi e ka pa këtë ndeshje masi dy herë ka qenë përmend që dim. Unë po i them, nëse bën Gjuda, të shohim. Unë e kom pa ndeshjen edhe muj me thonë që Uruguay e ka dominu plotësisht takimin edhe ajo që ka kom pa mram dinamik, shpejtësi, besa edhe.